Vedere su, vai maestro! Ay dilse ajıldı, ay dinmedi. Ja dhe tash, vetëm pak. Ju kisha lutë gjithë misafir që jeni këtu. Hajde ta bëjmë një rreth. Ta ftojmë Ibrahimin, Shipën edhe fëmijët e tyre. Hajde gjithë ta bëjmë një rreth. Apo merrni vesh, ju them anglisht. One to stand for me, kishte Fraus. E dhe neon Fraus stand go. Ju kisha lutë një rreth madh ta bëjmë. Everybody so cold. Thank you. I love you America. Okay, vetëm pak, sorry. A di morë anglishti?